Ani kemi disa reklama nga diaspora, eh? Ata që bëjnë të mundur këtë emision. Rokis Restaurant and Bar, pronari shqiptar Flamur Gjokaj, por menuja autentike italiane, me dy dhoma private, 20-80 vende për shtove. 20-80 apo 80? Të gjitha ushqimet gatuhen aty për aty. Çfarë të gjendet aty për aty? Çfarë të dal përpara? Rezervoj një tavolinë tani. Kalon te reklama tjetër, shpejt e shpejt. The Guardian Angel Cemetery në Rochester. Vareza. Një pjesë e varezave Mount Elliot. Ai spifi kë. Një vend i bukur në Rochester. Është shumë i bukur Rochester. Shkëm të vdesim në Rochester. Po bra. Prekur. Ju mund të bëni planifikimet paraprake. Çfarë planifikime? Të kryeni. Lëm varrin që në grop ka blir. The Guardian Angel Cemetery. Welcome. Kam ndonjë gjë me dorë ti shok.